Dyshimet e hedhura në mediat ndërkombëtare se Rusia po përdor armë të shkatrimit në masë në Ukrainë, përfshirë edhe ato kimike, për presidentin polak Andrzej Duda duhen marrë seriozisht. Në një intervistë për mediat britanike BBC, Duda bën edhe një paralajmërim të fortë nëse vërtetohet përdorimi i këtyre armëve. Nëse përdore në armët e shkatrimit në masë, këtu ndryshon gjithë gjë. NATO dhe utheqësit e sajme në krye shtetet e bashkuara duhet të mendojnë seriosisht se që duhet të bëjnë, sepse nëse kjo ndodhë, do të ishte të e prej rezikshme, jo vetëm për Europën, por për të gjithë botën. Varshava është Rus në bështet se linjë sa ashë për kundrë rusë në Ukrajinë. Presidenti Polaki ofroj avion mig të periudës luftës uftot Ukrajinës në përgjigjet të kërkesës së presidentit Vorodimir Zelenski, me plani u frenua nga Washingtoni për të shmangur përfshiren e NATO-së në Kosë konflikt. Sa kaq, njëri nga anëtarët rusë të delegacionit të bisedimeve me Ukrainën tha se në takimin online të së shtunës u bë përparimi i rëndësishëm drejt parafrimit të qendrimeve për zgjidhjen e krizës, siç shkruan agjencia ruse e lajmeve RIA Novosti. Megjithatë, detaje nuk u dhanë.